Nga nesër do ngrinë edhe çmimet e vezëve, bëri të ditur ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi. Se sa do të jetë çmimi i ngrirë do diet nesër, ndërsa me vendim të qeverisë do të kufizohet në përqindje edhe eksporti i tyre jashtë vendit. Kjo për arsye se momentalisht është shëritur kërkesa për eksport të vezëve nga Maqedonia drejt shteteve tjera për shkak të çmimit më të lartë që shiten në shtete të caktuara. Me këtë vendim Bekteshi shpjegoi se nuk do të lejohet as rritje çmimit as mungesë të vezëve. Realisht po rritet eksporti nga Republika e Maqedonisë drejt vendeve të tjera, po rritet kërkesa nga shtetet e tjera drejt prodhuesve të anëvendor me çmime më të larta nga ajo që ne i kemi në treg. Nëse ne sjellim vendim për ndalesë të eksportit, do të jetë në kundërshtim me marrëveshjet e CEFTA-s në rajon dhe në marrëveshjet për treg të lirë në Bashkimin Evropian dhe mund të kemi sanksione të caktuara ndaj vendit tonë, tha Krishnik Bekteshi, ministri i ekonomisë. Përveç vezëve do të ngrihet edhe çmimi i orizit. Sa i përket çmimit të miellit dhe sheqerit, Bekteshi njoftoi se sipas të dhënave që kanë, çmimet e këtyre produkteve do të ulen pa pasur nevojë që ndërmerren masa. Në rast se kjo nuk bëhet nga tregtarët, atëherë do të vijojnë masa shtese edhe për çmimin e miellit dhe sheqerit. Për sheqerin dhe miellin, tashmë në përputhje me të gjitha të dhënat nga drejtoria e doganave në pjesën e çmimeve të eksportit dhe çmimin e prodhimit, tashmë kemi ulje dhe trendi uljes do të vazhdojë. Prandaj në këtë pjesë nuk do të ndërmarrim asnjë lloj mase, sepse presim që çmimet në ditët e ardhshme vetë bien në përputhje me të dhënat që i kemi, deklaroi Krishnik Bekteshi, ministri i ekonomisë. Deri tani qeveria ka ngrirë çmimin e bukës së bardhë dhe gjysmën të bardhë pastave ose produkteve nga brumi dhe produkteve të qumshtit. Në javët në vijim do të analizohen edhe çmimet e mishit dhe produkteve nga mishi.